Përshëndetje nga Krusha jem tute Ekifarm. Rruga e Drinit Hysni Durakun Krushë t'Madhe. Rasad refuz ma lirë askun s'un gjeni, 5 cent fijen. Ndërsa një spec i bardhë, pa djeks, s'u mbo e ki veç në fletë mirët vesh. Çfarë rasad i shnosh? Edhe fijen e këtina e kini 5 cent. E ky është në sistem tjetër i mjellën, ka 15 cent fija. Edhe laknat kuqe 25 cent. Se kjo është brokol 25 cent, si edhe lulelakën. Turshit pa lulelakën s'bon. Top Gun Amerikan shalqin 30 cent. I ëmbël si mjalta. Kjo sumbor ka djeks. 15 cent më lirë se pa djava. Këto janë domate lloj amati, këta më të hershmi, do me thonë që dalin faza parë. Ka 30 cent. Ta të ma vonë shi, dalin ma vonë. Kush do mi mjallë ma vonë, që tutët prej klimës tash. E që se kënej kanë është klima ma mesdhetare, ma mirë. Do me thonë, gjitha fidanët mund t'i gjini te Ekifarm, reklamën pe shini, ju qes në fund, plus numrin e telefonit, në Krushë t'Madhe. Edhe llojet pjerme, për shembull ky shkon deri në 4 kg. Ky lloj ananasi deri në 2 kg. Ta për një javë ditë bëhen gati. E këto janë domatina, si domate të vogla ose patligjona të vegjël, 30 cent. Dhe shikone çfarë bukurie. 6.5 cent ka kushtu veç një farë e këtij llojit shalqinit apo bastonit Top Gloria. Edhe ky amerikan duhet me qenë, ha? E që ky pjepën, ha? Edhe ky pjepën i shtrajt. Edhe fara e këtij lloj pjepni që si vjet e mjelle e ki farë vetëm një farë ka kushtu 6.5 cent. Sa kilogrami i mbetjeve të rrushit kominët. E që shqyre. Edhe e gjini ma lirë se badihava ka 30 cent ku të bëhet. A 6 cent me ble një farë, me mjallë, me rujt të ndimnit, më bore ftofte kiamet për me danë prodhim. 1000 fara mati bëjnë 55 euro. Mate sigurt. Që Top Gloria ky shalqini i shtrajt. Garant amerikan do të me qenë. Me thjesht. Kjo më e thjesht, ha? Që ky ke i shtrajti, ha? Që ky pjepni, ha? Po. Dhe në sa kilogram rritet ky? 4. Dhe në 4, ha? Që ku është kjo rruga, do me thënë atje është fshati. Kjo rruga shkon për Drin. Emnin e ka të dëshmorit Hysni Duraku. Fidanishte fermeri Ekrem Duraku, fshati Krushë e Madhe, 044 269 164. Shive që nisi me ro. Prej magjistrales që është Prizren Gjakovë, jo me hinë fshat, por këtë pjesën të poshtë, diku 300 metra e gjeni Ekifarm. Opa! Tash po himë fshat. Opa! Valo Shqipe e valo. Këtu o banatorja bujqësore Agrotrade e Xhevdet Durakut. Ja dhe simboli Fotografia Ukshin Hotit ku e kem vendos me rahmetlijen profesorin Kadri Dollavën. Up, up, up.